Apo don me dit me editu çdo lloj video që e kin mendje edhe ato në mënyrë profesionale? Në këtë kurs Adobe Premiere Pros kemi mësu bashkë ata. Përshëndetje ty, unë jam Shqipton Saliaj, videograf edhe editor që ofër një dekadë. Me editimin e video kom arrit qindra mira ndjekësa në gjitha platformat e rrjeteve sociale, edhe miliona shikime në për video. Njëri ndër programet që më ka ndihmuar me arrit këtë statistika është Adobe Premiere Pro. Në shikim të parë, Adobe Premiere Pro mundet me u paraqit si një program i komplikuar, po në këtë kurs unë e kam shpjeguar në mënyrën më të mirë dhe më të thjeshtë për me e kuptu. Do me thonë fillojmë prej gjonave super bazike e deri në ato të avancuara. Ky kurs përmban 4 orë material i cili përfshin workspaces, organizimin e fajlave, tekste, grafika, animacione, tranzicione, miksimin e audio edhe shumë gjëra tjera. Keme kuptu krejt procesin e editimit, prej momentit që hapët Adobe Premiere Pro e deri në finalizimin e videos. Kështu që bashkoju këtij kursi edhe mësohu me kriju video fantastike. Faleminderit e shihemi në ligjërata. Përshëndetje ty, mirë se vjen këtë video. Që që pove edhe në intro e kemi kriju një kurs për Adobe Premiere Pro. E din që një kohë gjatë unë e postoj tutoriala në YouTube, që shumica janë kon për Adobe Premiere Pro, po ka post edhe tutoriala për After Effects edhe Photoshop. Edhe në përgjithësi tutoriala për filmmaking ose për kamera. Po tash do të thonë kemi bë diçka të re. Tash e kom kriju një kurs që do të thonë mënesh me e mësu prej fillimit e deri në mbarim esencën e video montazhës. Për kanë është i dedikum ky kurs është i dedikum për secilin që do me mësu programin Adobe Premiere Pro. Do me thonë, edhe nëse nuk i ki idenë se çysh funksionon programi, unë e kam shpjegu ç'është mënyrë të kadalshme që ti kemi kuptu çdo sen. Që për bjen kemi hyrë në website si një person që nuk i ki idenë se çysh kanë video montazha, edhe në fund të kursit kemi dalë një video montazher. Në përgjithësi është shpjegu mënyra se si funksionon programi. Fillim kemi me fillu me workspace-in, se mënyra se çysh është i dizajnuar programi edhe me i kuptu krejt esenat që i sheh në ta. Se momentin e parë kur të posh Adobe Premiere Pro mënet me të duk shumë i ngarkum edhe shumë i komplikum edhe thu çka u bo, s'po kuptoj çka gjë dhe mënesh me lan. Po në fillim na morr me shpjegimin e komplet workspace-it ose vendit të punës. Masa ne vazhdojna me editim bazik që na ndihmon toolboxi. Mënyrën se çysh me prej një video, efekte, animacione interesant, grafika, tekstet, cilat mujna me qit në video. Tani merremi edhe me audio, se kur me ull ose qysh me ull zonin e muzikës, kur jetu fol, ose kur me ngrit. Pastaj merremi me green screen, edhe krejt në fund merremi me eksportimin e një videos. Edhe kursi mundeni me gjetë në website-in edukohuonline.com. Qysh funksionon tash kjo faqja edukohuonline.com? Kjo faqja edukohuonline.com është sikur website-i i Skillshare, Udemy ose website e tjera që janë për qëllim edukimi ose mësimi online. Do me thonë, krejt që ka dush me bo ti është me hy të website edukohuonline.com edhe me u bo sign up ose register. Do me thonë me u registru. Edhe aty për shembull shkruan emailën tone edhe passwordin, bosh login. Masa ne mënesh me blej kursin që ti e preferon, edhe momentin që blehet kursi, videot nisin me u shfaq. Do me thonë, nuk ki nevojë me pas kompjuter ose dikon hapësirë për me i rujt videot, se videot kanë me konë në website. Edhe ti mënesh me i shiku tankohen. Që pi bjen momentin që merret kursi, videot kemi i pas gjithmonë me qatë account. Edhe që shtash në intro që kursi i ka 28 video, që të më thonë përmbojnë dikun 4 orë material. Që unë e kam parapos si material i mjaftu shumë për një person që dënë me e fillu montazhën. Pyetja tjetër, a ka me pas ende tutoriala në YouTube? Pa tjetër që ka me pas gjithmonë. Po në zakonisht tutorialet në YouTube kam u bazu në video që po i bëj, VFX, edhe masane me të regu se qysh e kom bo qëtë video. Heq më suba më rak për atë punë se unë e kam e postu non-stop tutoriala edhe video në përgjithësi që është për kamerë. Ka që kisha, faleminderit shumë që e keni këqyr këtë video, uroj me ju pëlqy kursi edhe na mbetet me u pa në video në ardhshme. Peace out!